Duhet të falenderoj sekretarin Kerry që në një agjend jashtëzakonisht të ngjeshur ndau kohë për të takuar opozitën dhe për të bashkëbiseduar së bashku mbi sfidat kryesore të Shqipërisë në këtë moment kyç për demokracinë shqiptare. Falënderimet e mia më të përzemërta për sekretarin Kerry, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për administratën e presidentit Obama, për mbështetjen e jashtëzakonshme që i ka dhënë dhe i jep Shqipërisë dhe shqiptarëve. I sigurova në këtë takim që Partia Demokratike, ashtu sikundër ka bërë deri më sot, do të vazhdojë të jetë në krye të përpjekjeve për ruajtjen dhe konsolidimin e standardeve euroatlantike të demokracisë, shtetit ligjor dhe të drejtave të njeriut, dhe se ashtu si në qeverisje edhe në opozit, Partia Demokratike mbetet e përkushtuar ndaj këtyre vlerave, jo vetëm me fjalë, por dhe me vepra, siç ishte rasti i procesit të dekriminalizimit, proces kyç për të sotmen dhe të nesërmen e demokracisë shqiptare, dhe që nuk do të ishte përfunduar me sukses pa mbështetjen e plot dhe gjithanshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të tjera sfidat të mëdha që e presin Shqipërinë kanë të bëjnë me luftën kundër krimit dhe korrupsionit si parakusht i ecjes së Shqipërisë përpara në rrugën drejt integrimit evropian, si parakusht i forcimit të kapaciteteve të Shqipërisë për të qenë një partnere e denjë, një aliate e vërtet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila jo vetëm konsumon, por kontribon në sfidat e kësaj aliance, në sfidat e përbashkëta kundër ekstremizmit, por rreth parë duke forcuar demokracinë e brendshme, që është edhe investimi më i mirë, më i fuqishëm në të ardhmen europiane dhe euroatlantike të Shqipërisë dhe të gjithë rajonit. E në këtë kontekst ecim përpara me reforma shumë të rëndësishme, siç është reforma në drejtësi, në përputhje me rekomandimet, standardet, normat e pranuara bashkarisht, siç janë ato të Komisionit Venecias, si dhe çështja kyçe e demokracisë shqiptare, çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, për cilat opozita kërkon angazhimin e partnerëve tanë si një reformë kyçe, pa të cilën Shqipëria nuk mund të bëjë përpara. Këto ishin ndër çështjet kryesore, sigurisht pati edhe çështje të tjera, 25 vjetori i marrëdhënieve diplomatike, rekordi i angazhimit ton si në qeverisje, por dhe sot në opozit, për të mbështetur objektivat e përbashkëta dhe çështje të tjera të bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam edhe një herë shumë mirënjohës sekretarit Kerry që ndau kohë posaçërisht për të bashkëpiceduar me opozitën. Unë e konsideroj këtë një shenjë besimi të madh tek opozita shqiptare, tek Partia Demokratike, dhe i garantoj që Partia Demokratike dhe unë do të bëjmë çdo përpjekje për të përmbyllur me sukses konsolidimin e standardeve demokratike të shtetit ligjor në Shqipëri, për të mbyllur çdo derë instalimit të një oligarkie dhe për të hapur rrugë një demokracie pjesëmarrëse për qytetarët shqiptarë.